Tick, boom. Çon ju qafira. Tualet nga tualeti jam direkt atje. Pse çuditeni? Pa, pa, Pa mos u bë më interesant për çuzën. Ka lidhje me vete. Folim për të keq. Ke me trem lopë kështu moj. Unë jam e këputme. Ti, Ylli. Ylli dhe... Po pra si mbron, Ester, Andrea. Jo, Andrea është të Kostalla. Kostalla, ti. E Bigu. Alba. Albi, Alba, katër vetë. Lim, ti ke pjesë në oborrit? Po. Tre, dy, një. Av, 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 av. Jo, za më shkëp shiza ku është, ej, Andre. Mama, preke pak se... Që ke shika ka? Qeka. Ma kry qik shpinën. Ma kry qik shpinën. Atëherë punë fillojnë, kur bje gongu, e? Hajde. Lavoro, lavoro! Hajde këtu. Tushe. Hajde, tushe. Na. Na. Pasa, e mla ime për këdhel, o vlla. Na, tushe. Si, kësë po, do për këdhel. Jo, luku, jo, jo, jo. Përshëndeti bamirësit. Përshëndeti bamirësit, lutem. Përshëndeti Big Bassën dhe Albën. Frega. Ylli. A logo. I dukesh një çik si gomari i Shrekut ky? Donkey. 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 Donkey, donkey. T'ja rasi e kështu, klau! Rasja, po mos mos e bëhet gabim. Ore, duhet ta Alba, kujdes, mos i rri mrapa, Alba. Mos i... E, një moj, një moj. Apo lërë se s'ka se të bëj. Po nuk ka që i bëne. Aj, të shkojmë gjithë bashkë, ta çojmë gomarin andej? Që, për nuk lejo. O, Rik Ndoci! Vini edhe ju afër me, Big Bassa, ku shkon? Hajde. Ej, se do i bëjmë xhiro, Një sekond. Ruj, ruj të kam shumë. Shumë po është i vëmendshëm për kot për dallavere. Cili? Andrea. E, pas. Edhe E ka nga budall. Edhe ula aty me Big Mamën e një pra Big Mamën tu e përmend muhabetin, a kupto, po tu e përmend si trajt bullizimi, a kupto që ta dëgjojsh edhe unë. Si gjasë me unë i keqi, kam majt ushqimin aty në, U mendoj pa që Big sens Mama fare, ka i thënë për sekond. batut, Andrea e kthen kështu. Jo, se ka thonë batut. Edhe, Andrea i kthen mua. ore, dëgjoj, sekond, se shive si ndodhi pastaj. E i thash, o Bigi, lene këtë muhabet, i thash se e ke, është e kot. E ke bo Edhe lom. Andrea, po çka ka ndodh, gjasma, aty në mes e ishe ulë me Bigin, e i thota, kështu kështu, tha, kur tha, Mëroj. Se tha Big, kur tha aty Big Bass, tha le, le, avash mos i jep atyna, ma ndroj muhabeti mu në sy tim. E, o, nuk e kam dëgjuar, tha, kur e ka thënë Big Bass, tha që le, le, do në vend që me thonë që nuk e tha, se realisht nuk, a kupton? Realisht nuk e tha, që isha thjesht duke bërë një muhabet tjetër. Jo, këtu duket. A t'ja fus tu? Daj, e gaj? I kanë marrë gjitha. Gjes. Kush ka pastru sot dhomën? Gani. Gani, Gani. Ti ke pastru dhomën sot vetë, apo? Po, po, kom fshi me fshisë me Takat e xhaket. mia? Kush? Takat e mia? Për besë, nuk di, zamra, më edhe tonë ato thin, kom, kur i ki, më shumë, nerva, më shkojnë le më, për Ku i kam? besë. Pse, pse dëna, unë dëna me thonë një përgjigje për sa në tua? Se këtu ishim, prandaj. Zemër, unë e për të thëmë një. Unë e kom pastru me fshis edhe me xhoker. Ama vetëm ti ke qenë këtu për pastru, apo? Po. Ti vetëm Pak shaka. A din çfarë do tani? Ti e din ti. Por tash e them edhe. Mu vjen habi me ty se ti e kupton shumë mirë këtë pjesë. Mos me i dhanë rëndësi shife si bazë. Jo, më jo, më, jo, më së nga. Unë e knaqna me këta tipa, po veç... Ha knaqë sa dush ti, po e di ku është problemi. Sa më shumë i sulmu, më shumë faktorizon dhe ti e di shumë bukur, po them. Ndoshta dikush këtu nuk mund t'i duket që sikur po bën ai diçka, sikur po tregohet i zgjuar. Po këta lloj personash këtu, ma shumë i dhënë atë. Ajo, Se atë po në momentin që se shef asnjë dhe si kushton vëmendja, ajo mërzitet. Po pse po e përdorni atë ajo? Unë kurrë. Please, dhe nëse 3 5 minuta më tepër veç sa sa të lajnë, sa të veshin çarapet e kuqe ose boj detin në mëngjes. Që edhe qëllimisht e Boj detin në mëngjes. Ve do vi këtu fillë edhe. takat. Atë këtu vazhdoni. Ej, për zotin nuk e bëj për loj, po vërtet dua t'i sqaroj disa gjëra, e kupton? Që të di edhe unë si të veproj. Se femër jam, nuk du, në rast se kam vërtet diçka, nuk du me... Se e shoh si reagon ajo, e kupton? Më takon, besoj. Pastaj se të vije le dhje Ti veç graj. Si? Ti veç graj, të kom thonë atë ditë. Veç graj. Okej, Gaz. Gaza. Du me e di tamam se si është raporti mes teje, mes fisi. Jo se më intereson jeta e tjerëve. Se kam nga festoj. Po me ditë edhe unë si të veproj. është thjesht një shoqja ime. Edhe jemi afru ma shumë që kemi kur rrinë këtu, kupton? Nuk kam pas jashtë asnjë gjë me të. Edhe nuk po them që pa tjetër më e kupton se dua të them? Thjesht doja me ditë Më që vrej që je një gocë shumë e mirë, një gocë me edukat, pavarësisht se bën kështu. Je shumë e ndjeshme, pavarësisht se bën si e brish. Kupton? Je e fort, po je edhe e dobët. I di unë çfarë gjëra kështu që po krijoj atë në mendjen time, kupton? Hajde, hajde. Mirë janë këto formate që demaskohet i keqi. Duket, apo dhe i pa e vetë kush zë. Po, tre ditë nuk ka dasht ai lloj robi. Unë kam thënë gjithmonë e them, 10 ditë, 2 javë do me Këto janë, këto formate janë shenjë, domon pi krejt anëve. Edhe thonë loj, nuk e bën loj e plak se del nga shpirti. E kanë më të mirën që të keqi nuk të vynë shumë e se tregon, domethënë. Pa. Harron që ka fol para dite, edhe del vjen një moment që kallzon vetë kush është. Ani Po kur këto na kallzon që të ka këtu e shku ke, jeta në nuk jam, performante, nuk po jam, e nuk jam ik, të mos ka shku nuk jeta jam në performante, nuk jam të të referu, o, nuk jam të të, nuk jam të fol ty, o, o i grue keqe. Le, mërë, O, ka nuk shku jam jeta. të, nuk jam të Big qyra kafe të sy, o për njeri Big të Mamën. Dikush lun keq, po është në parim, jashtë, Po është ta shumë njeri kuptosh mirë. në tingull atë, në tingull, po ta kuptosh në tingull të fjalëve, po të thotë që je shumë i lig jashtë. E vërtet është. Ngam. E vërtet është. Në këtë farë, në këto lloj të formate, dikush lun ashta keq, po e, jashtë është shumë njeri mirë. Po ky nuk o të lut, ky e keq, o çështë është. E di, e Apo pranoj. Se, Ka thënë do them për pëlqim. Me tha prajmin e parë do e them javës tjetër. Me nejt edhe i javë. Ore s'ka Këtë se javë u tha, zbe pëlqimi më. A e kuptove prajmin e fundit? U zbe aty pëlqimi, s'ka lidhje me pëlqim. Ai ka pëlqim për ndonjë me marr me përdor, se e di shumë bukur Po, lojën e e vërtet është. Nuk jeni më interesant. Ja. One second. Pik. Kështu që menone, ba shof. Unë jam shumë interesant. Erdhi përshëndetja nga forcat e NATO-s. Ti je më interesante kur s'flet se sa. Ne amerikan kur na flet. erdhën. Anduel. O, para shudër. Po shohim kujt i vjen. Për mu. Hajde, hajde! Sti që po shkojnë në fund. Forca! Prit, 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 prit. Forca, thot. Shoqëria. Forca. Të gjithë Shqipëria! Peshe. Të peshe. Që tani diçka që në start, kupton që në fillim, Zemra jam free. Alba i ka hije, Alma. thot pataka. Alma, Alba. Se më kam me filmin goj. Alba. Alba! Tani kur t'ulemi te tavolina të dashurin. E kuj? Ajo e do Limin. Ajo. Po shumë nga Limi. Po ai. Ai, jo. E do me për qëllime. Po çdo kërkëm me Është afeksionuar, është thjesht e afeksionuar, asgjë tjetër. Do me baj lojë kështu inshallah pa ma pa e kapi. Po e ecë. Lojën. për të. Unë mezi pres të Limi zgjedhi kunatën. Ha? Sqaroni Po, të bira hatë burri dheu të vdiqa. Bëni një mbledhje midis çikave. Se di, diçka ma. Apo Për shoqërinë. Apo do një mendim shumë sinqert. Hajde, zama, shkrepe. Ë Të edhën që Si, si? shumicën e rasteve jam i drejt për drejt. Shoqëria e shoqërive të ka qenë. Unë e kam shishtin qënosh me krejt, apo të gjysh. Po. E nëse të dhimbset ylli, unë është me thonë, po. Po, të dhimbset. Unë muj me veçu, muj me veçu, Që kina pas ne. Jesem për arsye që e kemë edhe kiminë e njëjtë edhe më rrihet pak ma shumë, edhe po e, edhe Jo, po e zi. atë e ka gjë të bukur ai që krijon kimi me të gjithë. Ka të jep atë afrimitet. E, Po, më vjen, më dhimbset ylli se di qysh. Se cili ke matematikat e tona. Unë po Shumë. Po të them, me a? Po. E vlerësoj. Po të them kështu që unë jam të nda kohë për gjithë. Na. Me dika ma shumë, me dika ma pak, po më nona Pastre e syza. me tako, me takot. S'kom sen me shokën tem, më veç sa u përlava, ti ke flejt. Kush ka flejt? Ti ke flejt kur u përlava me këto. A u përlava sot me to? Jo, se di. Po, se tha, tha nëse unë e hi me këto, nish, a në dysh, a nish. Tha unë e kam e lanë pa buk. Kam e lanë pa buk. Ai, Këto. Ai që ty të bëni moral, Po, që bravo, që që. edhe më tha mu, me, se thash kështu, nuk hi Se me veç ato për të bukë, për për të. Për bukë, shkon e thot, kur të hyjnë njerëzit thotë do dalë pa bukë. A Po, kupton ti? o ti, o Se këta Anduan, kanë dash me hi të i thash do him atje edhe në qoftë se është nominim kom kom, po kisha frikë se mos është penalizim e na fute fakiri. Dhe Anduan, a di që është Anduan? O, Anduan, me ty në të fut. Ma më fal. Po qa më fal leshin, ma e menin këtej se si jam Po, tu. bro. Po haj Tha, bukë. Në qoftë se im te, te fakiri, Pra për çdo ditë një 5 As nuk është kolluar, as nuk është do ta zjerë kullojmë. Një minutë. Prit maron gatimin Do ajo. ta prishet. Do ta kullojmë. Edhe më tha, me hite fakiri, unë ty ta mshefi bukën. Dhe. I thash, je hipokrit i madh, i thash. Po. A i thash mirë? Sepse ty të thash di Edhe qysh unë i po thash deri ata. dje, Pa. deri dje i thash ti the që marrë është sene, ti shki shpirt e bla bla. Thash e tash këto për janë pa buka. Jam dakord me lujt ju dy. Jo, pyetja ime është, pyetja ime është, Përoni çfarë tha për këtë gjë? Jo, s'foli. S'foli, he? Pak jam burra këtu. Ti je i fundit për burrin. O, pak jam këtu për besë. Je i fundit ti me fol për. Për besë pak burra jam. Shuje, shuje. Mos tande, O, shumë pak burra jam këtu. Do që të largojnë krejt. kush? Me më largu unë atë do, largon. Masane e fute bjerë, kujt ma, kujt ma don mu qefi? A pa pyet hiç, më na lojë. Qa do bëjsh ti? Do kapësh hum ti? Pra, se ka majt fjalën, çto është puna. Nuk je ti plak, unë duna e Big Basta për shembull. Shiko çka teknike kërkon ti e burr. Po qa teknike ke ti bar FIFA. Hajde, në. Prandaj them unë artistat nuk janë si duket televizor. Maj llafin Janë ma të herë, këqij maj se sa janë. llafin që dhe Se sa duken, herë. Janë ma të shpifë se sa E, duken. ke dhon llafin një herë, ke dhon llafin që do me hy me yllin me thy rregullin. Po, maj herë fjalën aty, tregoj herë burnin. Si ai është shumë tjerë, janë tu e kamuflu bukur, se janë ma të këqij, janë ma të pis se sa sillen në televizion. Karrierën e kanë një, karrierën e kanë një perde për të dukur bukur, po s'janë, realisht nuk janë. Qa kam Për shembull, se nisa me thonë aty. Jo. Po i thu tjetër për shembull që më është me llafe, do të thonë ti s'du ta bësh për vete. Ti s'do ti e bën, ti ti e bën, Ti e pari e që e bën, bën, ti je i kupton. pari që e bën. Me Albën e bëre, me gjithë e ke bërë, Vigu. e me tërë e bërë me radhë. Ti e ke bërë. Po ti se ja ke iden. Ti se ja ke iden. Po në qeta më dha. Po se e ke ngjuti. Po ti se ke Ai iden. tjetër thot këtu, tjetër thot plevic. Këtë se di. Nga e ditë vlla, qa, di në sekretin e gjo, qa është puna vlla, na tregoj çik vlla, qa. Ke fut, ke fut. Njërit në fytyrë. Qa, nga e diti punë e plevizit që po thu, qa është Qa puna? pash aty unë, prime. Qa është Qa puna? kam parë Qa? në prime? Ha, ma thuj e qa. Atë që kam parë në prime, e ke parë. Ma, ma, mos bjerë në kundërshtim me... Pas ke fjetë gjumë. Mos bjerë në kundërshtim me vetën, thuj ato që e mendon. Fol ta më, burrë, qa ditim të vizë, qa ke ardhë me, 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 me Si që dridhet buza, she, she. Po, po, jo, jo, që dridhet, she. Ma të që në në kanëm. Po, po, a qasi bash. Jap mendimin tim simple vici këtu në grup, njeriu më i matur dhe më i edukuar është Basta. Po zemra, ne ça me me llaf, për atë koncepti edukatës është gjë tjetër. Pastaj se dalim mirë nga vetja, po nuk do me thënë që jam dhe pa edukatë. Që kush si është ça koncepton ti me marrin me llaf? Jo koncepti. Jo. Unë flas për veten jo, time, sa herë kemi qenë ne duke përfolur dikë këtu brenda. Si si ma ma shpjego. Basta ka ardhur dhe thjesht ka Kjo është lojë, kjo është strategji. Kuptoje ti vlla si është marrja me llaf. Unë po e kuptoj, unë e di. Ti boje. Shumë po, po ta them që deri tani merr edhe si këshillë. Nëse është, nëse është ashtu siç unë e mendoj, atëherë një gjë bën dhe ti këtu plako. Të gjithë e bëjmë ne këtu. Po pra po, po dëgjoj se jemi karaktere të ndryshëm neve këtu. Mënyra se po si e flet, mënyra se si e flet, pastaj punë tjetër. Marove. Po. Atëherë. Unë po të them diçka që konceptin e të marrjes me llafe nuk e kam si ti. Ty. Ah, që këndër po gati lojët. Që po thojlim? Desha me thonë një mendim temin, o bro. Po iki, desha me thonë Andreas diçka. Kur dy vetë bojnë një gabim, ma mirë ju thu të dyve e keni gabim se sa herë njonit herë tjetër se i bje me mush njonin, fry njonin, shfry tjetrin, a ka kupta? Kaq. Asnjëherë nuk u Baby! Ke me vërtet pëlqen të Nuk e pëlqen. Tash mund të pëlqen si gocë, po. Po paramendoj se si mund të funksionojë diçka. Po, po. Nuk e dua. Je i sigurt? Shumë i sigurt. Besoj që ti as vetë nuk e di akoma. Jo, më në më që s'e di. Ne në fakt Ne në fakt jena tu fol Në një mënyrë Paramendimi Sa asaj ka fillu t'i pëlqej çik. Po, e? Ama nuk pëlqej fare, sinqerisht. Kush? Ideja që mm. se është tu e bë Esterin me u ndje shumë keq. Esteri ty nuk ta ka shpreh që ka pëlqim për ty. Esteri thellë thellë e ka mendu, Esteri thjesht ka frikë, ka hallin e familjes, jo frikë, ka hallin e familjes jashtë si do duket. Edhe tani, ajo thjesht ndihet kështu e shokuar se ti ja... Po, e shokuar dhe nga ça po ndodh, edhe nga ideja që ti ja hodhe gjitha poshtë ato që i the, e kupton? Pse? Po ja hodha poshtë dhe se s'ma pranoi. Mi hodhi ajo poshtë. Po, Lim, po nuk hidhen poshtë gjërat në momentin që qoftë se do e kishe qef me vërtet, thjesht ti je nxituar. Pse? Po, në qoftë se do e kishe qef me vërtet, nuk do e thoja atë llafin kështu direkt, s'kam ma asnjë pëlqim. Po. E kupton? Po, llafi me ndjenja janë dy gjona mm, ndryshme. Po, po, lim tashi. A, i bie prapë je kontradiktor. Llafi me ndjenjën janë gjëra të ndryshme, i bie që ti ke ndjenja për Esterin, po po tani po ka të Po sjella shumë me mua dhe unë të sjella më shumë atë. Po jo, me shoqen e ngushtë, o lim tani. Po, jo, më zemra se s'kena të... O zemra, tani ne jemi bërë shokë. Ke tërë ditën sot që flet me Nurit në e puthësh e i shko mrapa e... Do flas. Okej, unë nuk të pengoj të për asgjë mos e merr kështu. Ama, je tu e bo në një farë mënyre me u ndje keq. Ajo nuk ka rrasë jeme të nuk. Ama, nuk mund vi ajo në këtë situatë, po jam shumë sigurt që ato dyja... Okej, edhe simas mendimit të që mendoj ti? Që ajo... Unë mendoj që ti të bësh çfarë të ndjesh. Ta lej kështu pauzë me gjitha. Jo. Po Ta lej kështu pauzë me gjitha, nuk do me thënë që është patjetër e thënë që ti të përjerë ti çka këtu, e li mos u nxito. Rezervohu pak. Kaq. Për Esterin vjen shumë keq me thonë drejtën. Se ti mendon diçka? Edhe ajo, të më ti më don diçka. Dhe më thellë. Po, dhe do të njihet shumë shpejt nga nga Nuri. Më tjetër. Si je? Mirë si ti. Unë lodha, po... Ju s'po lodheni fare, një shtrirë aty, ha muço, pi muço me lekë t'agait. U lodhët, e? U lodhët të ndatë që. Lodhet njeriu duke ndënjur. Lodhet njeriu duke bërë muhabet. Po Lozhani, thuaj taksistit eci më shpejt, ha? Hajde, hajde, vetëm ti ngelesh trafik, hec dreq, lej llafet, hec shpejt. Fermer, po, thot agaj. Po. Koha për sfidë. Okej. Do zhvilloni një lojë të ndarë në çifte. Çiftet do jenë sipas emrave që i kemi shkruar paraprakisht aty në tabelë. Kujdes, kjo është një sfidë shpejtësie. Dy çiftet që do zhvillojnë sfidën për një minutazh më të gjatë, për ju s'e kuptuat, ata që do vonojnë më shumë, domethënë. Ata që humbin. Do dënohen nga Agaj. Tash. Fakire sonte. Me qetësi olimpike, ti thërras çiftin e parë. Shiko vllai, ti ke vrap. Futja një me vrap, ta shiko. Ta shikojnë rrugën, shikoni kush rruga. E ke të qarkuar. Ja, e kuptoni rrugën mes litarëve. Ju udhëzojnë kashta dhe litarët vetë. Te ura, mbas sipas si, sipas litarëve ktheheni prap këtu sipas kashtës. Kur kaloni këtë drasën e dytë këtu jetë gongut i bie unë. Për të rënë i bie vetë. Kemi. Fundi, gati. Nisu! Dhe, hajde. Me një hap. Me një hap. Vetëm stabilizim. Edhe e bëjmë tamam. Okej, hajde. Hajde. Kujdes, opa. Stabilizim. Është super. Po mirë pak më. Ta kalim nga bari? Okej. Hajde, se do ja dalim. Tu si do e shem? Tapetet si kanë. Hajde. Kujdes. Okej, stabilizim. Kthehemi, ktheu ti, unë ta mbaj. Ashtu. Super. Shkaj. Një, dy, tre. Këtej? Okej. Ti jepi drejtim për këtej nga unë, unë ta mbaj për sipër. Hajde, po japim pak drejtim. Super. Tani jepi ti drejtim për këtej, unë ta mbaj. Super. Okej, hajde. Jepi ti, jepi, jepi, shko, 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 se unë kapi këmbë. Shko, shko, super. Hajde. Prit, dakor. Okej. Hajde. Hajde. Tu. Kalo njëherë ti. Kalo njëherë ti. Kalo, kalo. Ashtu. E, popa, shpejt. Hajde. Tak, edhe një. Një minutë 17 sekonda 18 qindat cileni për, kom, për konfirmim. Një minutë 17 sekonda 18 qindat. Gati, prit, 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 prit. Ose i qesh. Nisu! Hec! 45 sekonda e 94 qindat. Hec! Rand, ti rri drejt këtu, mos ik bytha shtrem të Po ti kush ka? Hec, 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 hec! Bravo! Bravo! 51 sekonda 31 qindat. 1, 2, 3. Rekord 39 sekonda. Dhe 13 qindat. Gati me grani. Po. Shku. Hec! Hec, hec, Elilana, hec, hec, shtyje! Kaloni drasën, hec! Me vu, me vu, Hajde, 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 hajde. Po e ke bikën me veti. Po 1 minutë e 16 sekonda. Derja. Hec! Shumë faleminderit. 58. Gati. Jeni gati. Qetësi. Hec! Bravo! Hajde! Bravo! 47 sekonda. Hec! Bravo, bravo. Bravo! 48 sekonda 90 qindat. Bravo! Për të gjithë ju, më dëgjoni me vëmendje. Keni të drejtë t'i thërrisni, siç ishin fakirët e fundit, për të larë pjatat sa herë të doni ju. E keni absolutisht të ndaluar të futeni te shpia e fakirit. Jo vetëm te shpia, po dhe te ka... Do, më vonë, e shikoni kush ai zalli bashkë rrethon shpinë? Kush më na bo bukë? Urdhro? Kush më na bo bukë? Bukë bëni vetë, këta janë vetëm për të larë pjatat. E keni absolutisht të ndaluar të flisni aty. Ça ju kemi për me Ilën? Me Ilën. Qetësu, ulu aty tash gjithë sëmura. Që ke që ke sëmura se je. Jo, jo, unë e kam kështu. Të ha bukë pak. Po. Ti kape nëpër dorë. E ka bë bukën vetë ato ta ha. Jo, pa ngrënë pa mëngjes. Futuni që këtë shtëpia brenda. Ky lezë rregullore, taksi. Edhe vrapova. Pa ngrënë. Au, au, au. Fakir. E keni rreptësisht të ndaluar të flisni me fermerët e tjerë. Vetëm ata mund të flasin juve. 2. Do punoni pjata larës sa herë të thërrasin ata. Shkoni lani pjatat. 3. Bajgat e të gjitha llojeve, të të gjitha stallave do i bëni ju. Ai perimetri që thashë atyre që do të hyjnë, ju s'dilni dot, përveç se kur shkoni që pastroni bajgat ose kur ju thërrasin këta për pjatat. Jam, unë jam i përzgjedhur i kryefermerit, valla. Si më dënojnë mua, valla? Dhe ja fol me krye... Po, patjetër. S'ka përjashtime fare, është lojë. Me qenë se na vjen keq. Ell, unë kam dash një javë me me marrë vetëm, pastaj me u Unë e kisha me shumë dëshirë të vija dhe ta përjetoja si eksperiencë. Unë shyqyr kam keto që bën punë të shtëpisë. Dhe do të çojmë deri në fund. Dron! Për ka? Kush është? Andrea, a është Limi? Limi, Limi, vëllon. Bravo, bravo. Ulu mërë. Po pse s'qan? Ulu le më një. Ora para është gënjeti që s'janë. Para është gënjeti. Pa, pa, vllava, po. Do ta nxehë, ja. Apo, apo se ti s'mjeh, nuk njeh. Nuk e njeh se mund të... Çdo sen... Nuk më njeh. Çdo sen ka një një kufi. Hapja, hapja, ha. Sa me njeh. Jo, hapja, sa me nerva. Dije ku, ku lushen, ku s'lush. Hecë merru me mu. E budalla. Çift, po pse s'bohesh çift zemra t'na lesh rehat? Po ja pra dhe unë po e kërkoj. Po gjej, një kape limin me zor aty. Po si ta kap me zor të shkretin? Po kap një tjetër, pak e aty. Kape ylli. Kape riku. Tjerët s'më tërheqin. Po këshu more këshu, këshu se nuk di fare. E ishte i bon miste? Hajde. Mban dot. Unë muaj të tonat yll. Ti i fëndat. Dhe ku të më qu? Se mos e rëzare. Te cili, ku të më kështu? Jo, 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 jo. Dalë të rrë. Vere tjetër. Vere shalën. Vere shalën. Vere shalën tjetër. Jo, okej. Ku të më të nalë? S'ke më mbatë. Ky pu duhet më apo kështu edhe këtë më. It's go, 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 go. Tick, tick.